Një përshëndetje vëllazërore shumë të përzemërt për të gjithë ju, për të gjithë banorët e Manzës, Sukthit, Durrësit dhe mbarë Shqipërisë dhe nga zemra ju uroj festën e Vitit të Ri, Krishtlindjet, uroj që festat tjera së bashku t'i festojmë, t'i kremtojmë, siç e meritojmë. Kam ardhë sot tek ju në këtë foltore që po quhet foltorja e dytë dhe në fakt është e dyta. Në qoftë se foltorja e parë pati qëllimin më kryesor të që ju, që ju, që shqiptarët të kenë opozitë të vërtetë dhe jo opozitë falso që u mashtron, jo opozitë që nuk mbron idealet dhe interesat tuaja, jo opozitë që synon të pasurohet vetë, jo opozitë jesmene të qeverisë, as dhe të kërkujt tjetër. Opozitë që ju i besoni idealeve, idealet, i besoni shpresën dhe që ajo u qëndron besnik ju. Kjo është e një rëndësie jetike për një vend dhe për një komb. Opozita është mbartësja e sovranitetit të vendit, brenda vendit. Në ç'kuptim është mbartësja e vullnetit të zgjedhësve, qytetarëve të lirë, të cilët votojnë për opozitën dhe ajo qëndron e pamposhtur në mbrojtje të interesave të tyre. Çfarë nuk u bë të na zhduknin ne? Jeni dëshmitarë. Aktet më të paimagjinueshme, akte që s'janë regjistruar në Europë ndonjëherë kundër një force demokratike. Dhe pse? Se ne mbronim vetëm këtë. Ne thonim që ne mbronim idenë që ju duhet zgjidhni njerëzit tuaj, kryetarin tuaj, drejtuesit tuaj, ata duhet t'ju përfaqësojnë ju dhe jo të kontrollohen nga qeveria apo të kontrollohen nga të tjerë. Kaq ishte. Na sulmuan në të gjitha mënyrat, por dështuan. U ngritëm, u ngritët së bashku, si vigan, në një akt të pashembullt në histori. Rezistuam padrejtësitë më të mëdha. Erdhëm në zgjedhje. Zhvilluam fushatën elektorale më të bukur, programin më të shkëlqyer që ka njohur ky vend, ekspertizën më të madhe, por çfarëdo që të bënim, Sali Berisha, unë kisha deklaruar në mënyrat më të përsëritura, se me Edi Ramën nuk ka zgjedhje, nuk ka zgjedhje, sepse kur një kryeministër vendos të mos dorëzojë pushtetin, ai pastaj ka të gjitha mjetet në dorë për të shtypur votën, për të manipuluar votën, për të blerë votën. Të dashur miq, zgjedhjet e vitit 2001 përsëri ai vodhi votën. Nuk i fitoi. Nuk i fitoi. Ai në 2021-shin nuk arrestoi liderët e opozitës. Jo. Ai në 2021-shin nuk fali 2 miliard gjoba 2 ditë para edhe kamata 2 ditë para votimit. Ai në 2021-shin nuk licencoi mbjelljen 28.000 hektarëve kanabis. Nuk shpërndau 100 euro për pensionist. E megjithatë, ai i grabiti zgjedhjet, sepse ai shpërndau, siç jeni ju dëshmitarë, 130 milionë euro në Tiranë, Durrës, Kurbin, Lezhë dhe Kavajë, dëmtime nga tërmeti. Por në ligjin dhe rregullin e zgjedhjeve, një akt i tillë përbën blerje masive vote edhe s'mund ta bënte. Por çfarë ndodhi? Prandaj kthehemi prapë tek çfarë ndodhi? Ai që na drejtonte ne, e thirra i thashë, shiko, bëra një shkrim të pasnesërmen e zgjedhjeve. Vota vdiq pa hyrë në kuti. Se në qoftë se jep ti 130 milion euro në zonë me popullatë më të dendur, ti blen votën masivisht aty, vetëkuptohet. Diku 10.000, diku 5.000, diku 3.000, diku 20.000 me radhë, me radhë, i mbushi me kontot me lekë. Tani them, duhet të nisim betejën për mbrojtjen e votës. Dhe ajo ishte jetike për ne. Pse ishte jetike për ne? Beteja të padrejta nuk mund të bësh. Zgjedhjet janë sa kombëtare, aq dhe ndërkombëtare, në kuptimin që sa i vlerëson ti, i vlerësojnë dhe ata që vijnë nga mbarë bota në emër të ligjit ndërkombëtar, marrëveshjeve që ka firmosur Shqipëria, për t'i vëzhguar ato. Ish kryetari, në vend se të merrej me grabitjen e votës që bëri kryeministri, u mor me mua, u mor me partinë, sepse ishte në marrëveshje me te. Ishte në marrëveshje me te. Harroi çfarë bëri qeveria. Pastaj filloi, s'duhet nalem këtu, periudhë kalvarit në cilën kaloi Partia Demokratike. Por Partia Demokratike me datën 11 maj nuk humbiste kurrë zgjedhjet. Kurrë. Në qoftë se Edi Rama s'do të ipte, nuk do falte 2 miliard euro gjoba dhe kamata 2 ditë para zgjedhjeve. Nuk do organizonte 4533 veprimtari kombëtare dhe ndërkombëtare për të ndikuar tek zgjedhësit në kundërshtim me ligjin, të cilat kanë patur çmim qindra e qindra milion. Vetëm ditën e zgjedhjeve Giro d'Italia, ditën e zgjedhjeve 7 milion euro, organizatë private. Organizatë private. Partia Demokratike do fitonte zgjedhjet në qoftë se Edi Rama nuk do shpërndante 100 euro për çdo 760.000 votues. Në qoftë se Edi Rama s'do mobilizonte rrogëtarët e shtetit që janë shërbëtorët tuaj, nuk do mobilizonte për të grabitur votat tuaja, për të kërcënuar ju. Partia Demokratike do fitonte zgjedhjet në qoftë se bandat ndër më të rrezikshmet në Europë, ndër më të fuqishmet në Europë, kartelet e drogës, Troplinët, Suel Çela, Bajrët dhe me radhë nuk do të nxirrin hanxharët e krimit kundër zgjedhësve dhe të diktonin atyre votën. Nuk do të përdorin paratë e krimit për blerë votë. Por miq, 21-shi s'mund të përsëritej më. Jo, ai bëri këto dhe ne qëndruam me vendosmëri absolute. Ai bëri gjithçka të ndryshonte raportin e vëzhguesve ndërkombëtar. Raporti i cili në një farë mënyre është gjykimi, është ligji ndërkombëtar për zgjedhjet e atij vendi ku zhvillohet. Dështoi, i kërcënoi ata, përdori të gjitha format, telefonata me kryeministra, me ministra e tjerë e tjerë me radhë, por ne gjithashtu bëmë gjithçka dhe ne s'kishim asgjë tjetër në dorë përveç fakteve të vërtetave që sillnit ju për zgjedhjet. Ato ne i paraqitëm kudo dhe zgjedhjet u damkosën. Me të gjitha këto që unë ju thashë më parë. Kjo kishte një rëndësi të jashtëzakonshme për ne. Të dashur miq, ne jemi opozitë prej 12 vitesh. Askush nga ne ndonjë favor nuk e ka marrë. Përkundrazi, ka marrë ndëshkime nga qeveria për shkak të afrimit me ne, bashkëpunimit me ne, shoqërimit me deputeten e nderuar, me deputetin e nderuar, takimet, mbledhjet, të gjitha këto kanë qenë persekutim. Persekutim. Por megjithëkëtë, ne prapë jemi të fortë shumë. Pse jemi të fortë shumë ne? Çfarë ndodh? Partitë tjera janë shuar, janë shuar. Është e vetmja parti, e dyta, më falni, e dyta në Europën ish komuniste që mbetet pas 35 viteve. Ne mbetëm. Sepse ne, jo se s'gabuam, edhe ne kemi bërë gabime. Kemi bërë gabime, por ne i kemi njohur gabimet. Ne kemi qëndruar tokësorë, kemi njohur gabimet, i kemi, kemi kërkuar ndjesë, kemi, kemi pranuar gabimet, i kemi korrigjuar gabimet. A mund të imagjinoni ju? Korrupsioni, ta marrim korrupsionin. Kudo ka një korrupsion të caktuar. Por aty ku, aty ku, kryeministri, presidenti, janë të pakorruptuar, aty lufta kundër korrupsionit është e garantuar. Është e garantuar. Pra, gjatë viteve të periudhës tonë, cili nga ju mund të imagjinonte demokrate e demokratë në këtë sallë, që të kërkonte prokurori heqjen e imunitetit të ministrit dhe t'i dilja unë përpara, t'i dilte kryeministri përpara dhe t'i bllokonte. Kurrë, kurrë. Po pse? Se prokurori, prokurori, me të drejtë apo me të padrejtë, me aktin e tij, po mbronte ju, po mbronte interesat tuaja, po mbronte paratë tuaja, po mbronte taksat tuaja, dhe, dhe vetëkuptohet, kryeministri s'mund të ishte kurrë në anën tjetër. Çdo imunitet që kanë kërkuar, është vetëdorëzuar nga ministrat sepse e dinin, e dinin që nuk ka imunitet. Ndodhi, ndodhi, ja, në, në, të rikthehemi bashkë janar të 2011-ës. Edi Rama publikon një, një video ku thotë përmendën bisedë sipër me, me, të, me Ilir Meta për një ryshfet 700.000 eurosh. Ta them unë ju. Ymer Tole, biznismen, kishte fituar gjyqin me një biznismen italian. Dhe tani kërkonte ministrit, i kërkonte ministrit të fillojë punën dhe i shkruante, zoti ministër, gjatë kësaj kohe që kam fituar gjyqin gjer sot, sipërmarrja ime ka humbur 700.000 euro. Ky ishte historia 700.000 eurove. Megjithatë ata e kishin manipuluar, siç, siç është provuar. Çfarë bëri Ilir Meta? Jo, nuk tha që prit të sqarohet. Jo, më tha, erdhi në zyrë, unë do jap dorëheqjen. S'kishte kërkuar fare prokuroria dorëheqjen. Jo, me datën 15. Sepse unë nuk do shkoj tek tek hetuesi i thjesht të të paraqitem si zëvendës kryeministër. Ai do të hetojë mua si, si çdo qytetar tjetër. Pra, ishte një, stand, një standard krejt tjetër. Dhe ju them unë ju, kjo është arsyeja pse ne erdhëm edhe mas 35 vitesh të pamposhtur.